Perish së Bashku, sot është data 8 qershor 2023 dhe euro është shitur në tregun ton me 107.2 lek ose 11.1% më pak se në 6 qershor të vitit kaluar. Në 12 muaj, në më shumë se një dhjeta e vlerës euros u bë pluhur. Në mars 2023, eksportet shqiptare ran me 11.7% në vlerë, në krahasim me marsin e vitit 2022. Në prill ran me 19.2%. Por ku po shkojnë eksportet, janë e ardhmja, ekonomison, çfarë po ndodh me to, a duhen ndihmuar eksportuesit? Për gjitha këto do të diskutojmë me kolegun ton, me ekspertin ekonomist Fatos Shoçoli. Fatos, mirëserdhe. Mirëse dëgjoj, prandaj për tesën brun. Fillimisht, atëre, kemi dhe këtu trendin e rënjes e euros. Po, duket që është i dukshëm. Pra, është i dukshëm që ka rënë. Edhe ju e përmendët me të drejtë, 11.1% nuk është rënje e pakët, domethënë më shumë se 1/10 e vlerës së euros nuk është më në treg. Është një rënje që duhet ta theksojmë në mënyrë që të qetësojmë edhe qytetarët dhe operatorët e tregut brum që është rënje sezonale. Gjithnjë gjatë periudhës së verës për shkak të fluksit të emigrantëve, fluksit të turistëve, vizitorëve të huaj në vendin ton, euro ka rënë. Okay. Kjo është e vërtet, do më tënë, gati një e vërtet historike. Në qëpar dollë periude? Kështu ka ndodhur? Çdo vit, ose në këtë sezon? Apo kjo është një rënje më e theksuar? Një rënje pak më e theksuar. Pra në qofë se si... brënda një muaj të verës, ta quajmë kështu, euro më përpara, vinte me 1.2, 1.3%, tani po vije me 1.5%. Pse është më e theksuar? Janë disa arsye. I kemi edhe në situatë të renditura në tabelat tona. Por duhet kemi parasysh diçka që kemi një sezon turistik shumë të fortë. Kjo për mendimin tim është arsyeja kryesore. Kemi shumë prurje të vizitorëve të huaj nga shtetet të ndryshme edhe evropiane perëndimore. I kemi edhe këtu të situash në parashikimet, janë gjithë një parashikime, por këto parashikime kanë një bazë brunë, që kanë të bëjnë me pronotimet. Pronotimet qoftë të turizmit të organizuar, qoftë të turizmit individual. Për turizmin e organizuar, to janë 35% në krahasim me vitin e kaluar në qëtën periud. Për turizmin individual, 10-15%. Po prapë, janë mbi 1.8 milion vetë qytetarë që mendohet vizitorë të huaj të vinë në këto tre muaj të turizmit të verës. Për gjatë të muajt gusht. Kosovarët nuk na zhgënjin asnjëherë, janë mbi 1 milion që na vinë. Ne e dimë që në, si thua, në edhe periudha të vështira të për ekonominë tonë ka qenë turizmi patriotik kosovar, gjithashtu dhe maqedonasit e veriut, qoftë ata shqiptar etnik, qoftë edhe maqedonas, janë shumë të afeksionuar ndaj bregdetit tonë, sidomos ndaj bregdetit të jugut, edhe çmimet e situash përballueshme i afeksionojnë akoma më shumë. Kemi por ja që gjatë kësaj periudhe bie euro Fatos. Tani nuk është se nuk ka rënë euro në muaj të deri në muajin gusht. Do të bjerë edhe më shumë. Gusht do të bjerë edhe më shumë. Duhet të përgatitemi. Qoftë si qytetar. Do të jetë 900 lekë të reja? Mendoj se po. Duke parë ritmin e rënjes së këtyre ditëve të para të qershorit brun, gjykoj se do të bijem pak më fort në nivel të këmbimit të euros, sidomos gjatë mesit të korrikut dhe deri në mesin e gushtit. Ne dim që është kulmi i periudhës turistike. Atëherë mbushen plazhet tona, mbushen edhe qytetet tona me vizitorë të huaj dhe me emigrantë, kështu që duhet të përgatitemi që euro të shkojë edhe në 100 lekë. Kush humbet nga rënja e euros, Fatos? Ne dim kush fitojmë, kemi biseduar disa herë. Por ata që humbasin rand në rand pa qytetarë tan që marrin rrogën në euro, sepse me të njëjtat euro që merrnin muaj më përpara deri një vit më përpara, tani blejnë mallra dhe shërbime 10%, 2%, 5% më pak në varësi të krahasimit që bëjmë. Këta nuk janë pakët, duhet ta kemi parasysh se sipas disa statistikave, edhe pse jo zyrtare, rreth 5% e gjithë fuqisë tonë të punës janë jemi mbi 1.3 milion do qytetarë që jemi në punë, tashti që flasim në Republikën tonë, pra 5% e tyre nuk janë pak, janë 50-60 mijë vetë, e marrin pagën në euro. Këta preken. E tjetra, në rast se ke je eksportues, prekesh shumë fort. Dhe ndoshta do flasim pak edhe më shumë. Më shumë sepse do kemi edhe një bisedë më pas. Se kur euro do të bëhet 100 lekë, sinqerisht gjykoj se në mes i korrikut do ta kapim. Ndoshta edhe më herët. Por mes i korrikut do të na kapim me një euro të barabartë me 100 lekë. Kush janë përfituesit? Përfituesi kemi më shumë se sa humbës, për të prirë dhe së vërtetës. Së pari, në rrasë e ti dhe unë do kishim një kredi në euro,
do të dhe rrogën e marrim në lek, kuptohet që kësi i kredis do të jetë disa përqind më pak se sa se që kemi paguar 6 muaj më parë. Do jetë, mos harrojmë, 11.1% atë që thamë më pak se sa një vit më parë. Në rrasë e kemi marrë 10.000 euro për shumë kredi për para një viti, këstin do ta kemi 1/10 më lirë. Pra do na duhen 1/10 më pak lek që e marrin të ardhurat tona për ta paguar këstin e kredis. Kjo është përfitimi imediat i qytetarve tanë. Qeveria, kemi thënë, edhe ajo përfiton goxha. Si përfiton? Ne kemi më shumë se 10, po bëjmë gati 11 miliard euro borxh. Më shumë se gjysma e këtij borxhi, Brun, 51% është në euro. Kryesisht në euro, 95% e 51%, pjesa tjetër në dollar dhe në moneda të tjera valutore. Por ky 51% që nuk është pak, është 5.5 miliard euro. Po të llogaritet dhe llogaritet në lek, del që të jetë 11.1% më pak. Çka do të thotë? Do të thotë që qeveria pa bërë asnjë gjë ka gjysmën e këtij borxhi, pra 5.6% më pak për shkak të këmbimit më të ulët të eurës. Çfarë do të thonit një qytetari që në këto momente ka euro në duar? Çfarë duhet të bëj? Kjo është një pyetje e rëndësishme, faleminderit që ma bëre, sepse shumë qytetar edhe ma pyesin dhe rrugës. Na shohin ke parasysh qytetarët në televizion, por çfarë ti bëj këto? Këshilla që jap më një herë, sa më pyesin, është po ti kesh euro, mos i nxirr tash. Duro 3 muaj, po mundet. Mos i nxirr tani sepse ke shifrën më të ulët. Në mes të korrikut tam të shkojë edhe 1100. Tani po të kesh 10.000 euro kursime ose para nga emigracioni për shembull. Mos i nxirr tash. Nuk përfiton ndonjë gjë të madhe. Nuk përfiton. Madje ka qytetarë tan që kanë të ardhurat, që kanë kursyer për shembull për pushimet e verës, që tani po preferojnë më shumë të ikin jashtë. Pse? Sepse jashtë do ikin në euro. Dhe po ti kthen paratë që kanë kursyer deri tash nga lek në euro, janë me 10% më shumë para krahasim me një vit përpara. Kështu që këshilla do të ishte mbajni eurot, mbajni edhe dollarin, sepse inserti juaj me shumë të drejtë fliste që edhe dollari është në minimum historik, do të ka zbritur poshtë në 100 lekë. Dhe po ashtu edhe pound po të keni. Tani, sos eksportuesit, kjo është kategoria që po goditet më shumë fatos. Për këtë duhet të flasë, ma do zemra sinqerisht si qyvetar dhe si ekonomist Brun, pse po goditet shumë? Kjo është e ardhme e vendit e ke fundit, dhe eksportet tona ne kemi thënë gjithnjë. Janë eksportet që janë rritur gradualisht, më përpara neve importonim 4 euro, eksportonim 1. Tani e importojmë 3 euro, eksportojmë 1. Pra, jemi ke 2.4-2.5 miliard euro në vit eksporte. Nuk jemi pak. Ta goditen me njerë. Pse goditen? Sepse, e tham, shesin dhe të ardhurat i kanë në euro, ndërka fuqin punëtore, lënë të para, transportin, energjinë elektrike, paguajnë në lekë. Pra, humbje neto kanë pikrisha të 11.2%. E shojmë si përkthehet në shifra kjo goditje. Përkthehet në shifra që në mars të 2023, edhe nga kjo, ka dhe disa arsye tjera, konjunkturale, të tregut botërore, kanë rënë me 11.7%, nuk është pak, do më është pak a shumë aty sa është ullur dhe euro. Me 19.2% në rënje shumë e fort në 2023. Pare se të vija këtu, po flisja edhe me disa përfaqësues të një sektorit rëndësishëm, që jep 20% të eksporteve tona, dhe po në thoshin që edhe gjatë majt, kontratat dhe shitjet tona kanë rënë me këtë ritëm. Pra është një ritëm shumë shqetësues. Të të bjeri puna me 1/5, se 19 aty është 19-20%, është realisht pikpyetje e madhe për këta. Dhe duhen ndihmuar realisht nga të gjithë ne. Kryesoria kuptohet fjalën e ka qeveria, edhe banka qendrore po provon, por për mendimin tim qeveria duhet të provojë pak më me kurajë dhe do ta dalim edhe në këto gjëra. Çfarë kanë rënë më shumë? Po, i pamë dhe aty. Dhe si ndihmohen realisht eksportuesit?